така сама. Це як вулкан, який... Володимир Зеленський бісідує мегазитор нга Африка пар метану кфолі ветем пер континенти на штетете тюре. З іншою будь-якою державою. Президенти України з Зуріногой Балканинку, бан п'єс але Косова, текса фасе Кремліни, посинан кризне кат п'єс Європис, сикурсе Елене Мольдаві. Në ditën e 631 të invazionit ushtarak nga Rusia, a ngriti alarmin se partnerët perëndimor duhet të jenë të vëmendshëm në këtë aspekt dhe të mos lejojnë atë që ndodhi në vendin e tij. Rusia буде вкладатися для того, щоб одна країна Балканська. Na besoni, po marrim informacione se Rusia ka një plan të gjatë. Tani është lindja e mesme, shpërqendrimi tjetër do jetë Balkani. Të paktën nëse vendet partnere nuk bëjnë asgjë, do të ketë një shpërthim të tillë. Sipas ti, kjo nuk është një histori e re. В їх стосунках криза, і вона давно. Ka një krizë në raportet e tyre dhe ka kohë që vazhdon. Dhe kjo është arsyeja pse Rusia do bëjë gjithçka që një vend i Ballkanit të bëjë luftë me një tjetër sot. Edhe krerët e vendit besojnë që Rusia nëpërmjet aleatit të saj kryesor Serbis synon destabilizimin e Republikës së Kosovës. Presidenti Avios Osmani deklaroi se Beogradi dëshiron që në veri të vendit ta jetësoj modelin e ngjashëm me të cilin Rusia i aneksoi Krimin Ukrainës. Por si pas saj, kjo nuk do të lejohet. Kjo deklarat u bë pas sulmit terrorist të 24 shtatorit ndaj Kosovës në Banjskët të Zveçanit, akt ky për të cilin edhe kryeministri Albin Kurti akuzoi Serbinë, të cilën e quajti Rusi të vogël gjatë një fjalimi në Vjenë të Austrisë të martën.